Nuk pritet që Evangelos Venizelos të nxjerrë zgjidhjen magjike për mos marrveshjen bilaterale gjatë vizitës në Shkup të mërkurën dhe të njëjtën. Në Greqi këtë vizitë e shohin si pozitiv sepse është e para vizitë në Maqedoni që një shef i diplomacisë greke e bën në 10 vitet e fundit, por pritjet për rezultatet janë të rezervuara. Shkaku për këtë është se Venizelos nuk vjen si ministër grek për punë të jashtme, por si kryesues me Këshillin e Bashkimit Evropian dhe duhet që të ndjekë agjendën e parapan nga Unioni që i kufizon temat për të cilët mund të bisedojë. Vet Venizelos disa herë ka paralajmëruar se vjen me përfundimet e Këshillit të Bashkimit Evropian dhe jo për agjendën bilaterale. Redaktori në Ethnos Christos Telidis thotë se vet karakteri i vizitës në korniza të kryesimit kufizon dhe rezultatet edhe temat për të cilët do të bisedohet. Vizita e Venizelos është në korniza të statutit evropian. Agjenda burokratike evropiane është e njohur dhe e përcaktuar. Secili kryesues ka përgjegjësinë të lëvizë në bazë të kësaj agjende dhe ta promovojë. Në esencë nuk mund të parashtrohet dhe të bisedohet për çfarë do qoftë pyetje bilaterale, mund vetëm që të përmendet përfaqësisht. Komentoi Telidis. Me qëndrim të ngjashëm është edhe drejtori i Tiktenkut për politikë të jashtme Eliame Ptanos Dokos. Çka mund të presim nga vizita e Venizelos? Me një fjalë asgjë, sepse vizita është në korniza të detyrimeve si kryesues me Bashkimin Evropian, ka theksuar ai.